Kryedemokrati Lulzim Basha u ndal sot në kombinat për të takuar dhe për të dëgjuar tregtarët se sa ka ndikuar pandemia e COVID-19 në biznesin e tyre. Gjatë bisedës me krejon e Partisë Demokratike, shumë prej tyre nuk kursyen akuzat se ndima e qeverisë nuk ka qenë mjaftueshme. Sektori jon farmaceutik është në pikllat. Pikllat. Pikllat, absolutisht. Kemi stoqe, probleme skadenca, ulje e fuqisë blerëse, ndoshta më tepër edhe kufizimi që ndodhi këto kohë. Kemi rreth 3 muaj që asiron ka rrim dot. Po thjesht një ato rrobën 400 lekë. Po që kanë çake nëse mund të pyesh? Qera shkon dhe 150.000 lekë. 150.000 lekë. Për 3 muaj do më thonë shkon 450.000. Edhe këto kohë pandemie, kur duhet kishin vëmendjen ke ju, lekët e taksave i kanë qukë e 4-5 oligarkë. Biznesin e kanë lanë ditën e tyre më të zezë. Unë kam qenë kudon, Tiranë, Durrës, qytetet tjera, dhe është gjendja më e keqe kudon në çdo qytet të Shqipërisë. Varfri, papunësi dhe biznese që mbyllen. Edhe në këtë takim, Basha tha se qeveria nuk po punon për zgjidhjen e problemeve më të rënda, me të cilat përballen njerëzit. Do të jap fjalën që lekët e taksave tuaja do të vinë tek ju. Nuk do të shkojnë as tek oligarkët, as për ushtrime luksuze. Kur merr charterin e luksit dhe kalon fundjavën në Paris, kur i çon qindra mijëra euro oligarkëve, nuk të shkon mendja për ata që janë pa bukë. Sipas Bashës, kriza është thelluar akoma më shumë sepse qeveria nuk e ka menaxhuar si duhet situatën e krijuar nga koronavirusi.